pyesja bashkëshortin ë, ku mund të shkojmë në një vend të bukur ose ku mund të na sugjeroni ju që mund të shkojmë një fundjavë, kalojmë bukur me njëri tjetrin. Që ti kena të paguaj. Jo, jo. Për me lekë që vetë. Arkitekt. U. Me anë të telefonit të Kiara Titos dhe në storin e Kiara Titos dhe me atë karrikën që vizi atje, na duhet një arkitekt. Ju lutem shkruani Kiarës, një arkitekt për Shkruaj Kiara, ka ardhur ai tre ditë. No, mo ç'ke? Valla ata, prandaj ta kanë votuar valizën, se kanë thënë s'ka mundësi me kanë për Maldive kjo. Po mos u mërzit se t'ka marrë dhe ty. Po çka ke marrë mua? Po po kam kasafoli ke futur atë mia Po hëmër Luiz. E po, mia vallë po. Dhe ja ku jemi në kanalin e Kiara Titos, që po thoja. Bari valixhen e ja për gocat. Po, po kena edhe në valixhe, se s'na ka bë lopa ne, po do marrim në valixhe. Nuk e di. Alon këtë, ikim shtëpi. Po pse si ka gjatë. Po ç'ke, se të bën mirë. Ta than, ta than doktori bën mirë bebi, vetë, mami po. A dritë diellit, ja, ta pëlqen ku të kam pru për 70 mujorin. Shumë. Imagjino ç'do bësh për një vjetor ku do më çosh. Një vjetor. Mendim Zotit po vjet marr. Nesër, po Rrogozhin. Ç'do bësh Rrogozhin? Vllaznia, Vllaznia Rrogozhina, nesër në stadium aty. A u kënaqe këto kohë në Maldive? Shumë. A ishte dy mu, ky dy mujori i më i lumtur i martesës? Dy mujori? Po, a? Po kemi dy vite, mos si dy muaj. Po veç dy muaj ka që jam i lumtur unë. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize. Kremin e fytyrës. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize. Filmo. Kam një gjë gjës tjetër. Hmm. Çfarë është diçka që vjen shumë erë e mirë, që kur e prek të bën me gjak dhe që rri majt pallatit. Që rri majt pallatit? Po, E mirë. po. Prek bën me gjak. Mm. Majt pallatit. Ku janë? Majt pallatit. Ku është? Po trëndafili më. Po majt pallatit ç'ne? Po e thash për të ngatruar. A few moments later. Atë mend domethënë, shihni, shihni sa herë. A të them një gjë gjës. Ha. Prit. A të them një gjë gjës. Ja. Po e them. A, ja. Po e gjete. Okej. Është stacioni i trenit. Ta them unë një të bukur. Mm. Qartë, pastaj të gjë gjës. Gjë gjës. Ha. Është autobusi i qytetit. Ta tha gjë gjë, ç'e qesh? Po pra, prit. Autobusi i qytetit. Te stacioni i parë zbresin 15 vetë. Po hypin moj.